Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet nuk është e përfaqësuar në kabinetin qeveritar në rang ministri, por për Shpëtim Idrizin, i cili u rikonfirmua dhe për një mandat të ri në krye të PDU-s. Kjo gjendje duhet të ndryshojë. Dhe u zhvillua një ndër etapat më të rëndësishme të procesit demokratizues që nga themelimi i PDU-s dhe në historinë e pluralizmit shqiptar. Ky votim ishte provë se PDU-ja ka hedhur tashmë rrenjë të forta në realitetin politik kombëtar dhe do të afirmohet fuqishëm në zgjedhjet e ardhshme. PDU-ja nuk ka qenë asnjëherë pjesë e ndonjë kabineti qeveritar dhe përpasoi mbështetja jonë është për ndryshuar statu quo-n. Me zgjedhjet parlamentare në Prag, Shpëtim Idrizi është i bindur për konfirmimin e PDU-s si parti me mbështetje të fortë në arenën politike. 20.000 pjesëmarrë të familjes sonë votuan në mbarvendin. Ky privilegj sjell një përgjegjësi të veçantë, përgjegjësi për ta mbajtur familjen tonë politike në mbar të për kauzat tona të drejta, për të mbajtur gjallë zgjidhjen e çështjes çame dhe yllin polar bashkimin kombëtar. Prej dje, unë, ne të PDU-s, ndjehemi më të fortë për t'ia rinisur betejën të reja për këto objektiv me busullën e kombit që na tregon hartën e rrugës sonë. 4 qershori është dita kur PDU mbledh kongresin, i cili shënon momentin përmbylljes të zgjidhjeve në parti.